Calma energia, né? Você aí desse, como é que é? Do aventura, não quer toxinha, acho que já escovar. Para não dar bom. Uma diz essa cambura, tem essa passagem, um rica da schnet. Ah, Marco, lush me muna, tu te tiet correct. O que é um? O que é drop, smerichue? Era um banco. Você pursue, tá bom? Você pursue. Você pursue. Po bonje me like e shifshana në 700 veta s'likes bonje. O, zë gjën e gjohë, ma. Në pia shonë, ja. Në gjën shenë, në gjën shenë. Më kasë mua, më kasë mua. Qa kërë? Qa po banë të shi? A përninë? Nuk shioj do të farmacistë. Ti di që unë e Maja, dhe si shumë ashtu thë Maja. Po kur kap mesajin, edhe nuk të hapë, nuk të hapë, se se di kodin nuk të hapë. Shë që ime e banë. Shë që ime. A të rallë, që pëtë ti? Mirë është, ha? Nuk kanë një që kuptonë arabishtë njërëzë? Nuk kanë një që fletë arabishtë? Se janë ta mesajë pa që mi qërë pasaj screen kërë, po nuk i përkthej dot, se janë dialektin e këtyrëve. Janë dialektin e këtyrëve. Nuk i përkthen, janë dialektin e këtyrëve, e këtyrëve. E këtyrëve. Po kush dina, din ka, din jo. E kam vonë, është me dialekt. është me dialekt. Fol, qa ke? Qa ke e mërë? Qa ke e mërë? Qa ke e mërë? Kush ka bonë rëzë e sotë? Më shë do t'u kush më ka bonë mu mërë? Nuk qaj e uzer, nuk qaj, ka më rejtja, nuk qaj më për temë. Nuk qaj më për ta. Nuk qaj më për ta, jo. Si ka mund si nga tre lojtarë, tre kara që ka mund, as një s'ka hy, as Melisa, as Ramo, as aji. Ai, ta marë fund fare, si a ba njeri. Asë në të hapë telefonin e herë. Ta manë pjedhë motra. Pas telefonin se hapë ti, a është vari kartë pas ke qenë ti më? A është vari kartë pas ke qenë ti më? Sa herë të marë telefonin e herë nuk hapë telefonin e? He, zëtë, hajde, hajde, se do keshë nevoj për mu i ditë, hajde, hajde, bjeri telefonin ti më. Rotkare. Ta manë të paro, halle. Shkene bëdhe. Bane loj, jose së në kysh pak, bane loj. Ja me o kysh aji, arle. Ska në më nevoj këta. Hes natën.